Mesazhet që sjellë nga këto dy takime të mëdha politike janë mesazhe shpresë, mesazhe pozitive për Shqipërinë dhe për shqiptarët. Ashtu siç keni mundur ta ndiqni edhe përmes mbulimit të këtyre ngjarjeve në nivel europian, por dhe nivel kombëtar nga media shqiptare, spari fokusi i të dy takimeve sa i përket Shqipërisë ka qenë tek mbështetja totale e Shqipërisë në Europë, e çeljes negociatave dhe antarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Ndaj, ashtu si që bëra gjatë takimeve të mija në Zagreb dhe në Leipzig me krerët më të lartë të Bashkimit Evropian dhe të vendeve antare të Bashkimit Evropian, dua ta bëj përsëri nga Tirana të ju shpreh mirënjohjen më të thellë për këtë qëndrim të palëkundur në mbështetjet një aspirate kombëtare të shqiptarëve, në përgjigjet një kërkeset vazhdushme nga unë dhe nga Partia Demokratike, dhe davaritjen e çdo reje dyshimi të lindur nga keqkuptimet, fake news, apo nga propaganda e populistëve autokrat të Ballkanit për të justifikuar dështimet e tyre në raport me integrimin. Dashur bashkëqytetar, si çdo proces, edhe si futja në një stadium, futja në një familje kaq të madhe, të fortë, të përparuar ekonomikisht, politikisht dhe nga ana shoqërore, siç është Bashkimi Evropian, nuk është një proces i lehtë. Është një proces i cili kalon përmes përmbushjes së kushteve dhe kritereve. Theksi që kanë vendosur drejtuesit më të lartë të Bashkimit Evropian, edhe gjatë takimeve që kanë patur këto ditë në javën që po mbyllim sot, ka qenë pikërisht tek përmbushja e kushteve nga ana e Shqipërisë. Për ne shqiptarët, kjo nuk është diçka e re. Prej 25 shtatorit, Parlamenti Gjerman ka miratuar një mocion me anë cilit ka paralajmëruar se Shqipërisë do t'i hapë negociatat pas përmbushjes së 9 kushteve që kanë të bëjnë kryesisht me luftën kundër krimit dhe korrupsionit, me çuarjen përpara të reformës në drejtësi sipas kushtetutës dhe me një reformë zgjedhore dhe zbatimin e kësaj reforme zgjedhore, pra hapjes së rrugës për zgjedhje të lira dhe të ndershme. E pra, prej ditës së enjte, pozicioni i Bundestagut që shkon përtej familjes tonë politike të qendrës së djathtë, Partisë Popullore Europiane, sepse mocioni i Bundestagut është miratuar me mbështetjen dhe votat edhe të Partisë Social-Demokratë Gjermane që bashkëqeverisë me Kristian Demokratët Gjerman. Ky qëndrim pra, prej ditës së mërkurë, është dhe qëndrimi zyrtar i Partisë Popullore Europiane që është grupimi më i madh politik në Europë. Është grupimi që ka presidenten e re të Komisionit Europian dhe gjysmën e Komisionit Europian, qeverisë së Europës Bashkuar, që ka grupin më të madh parlamentar në Parlamentin Europian, dhe që kryeson disa prej vendeve më të rëndësishme të antarëve të Bashkimit Evropian, duke nisur natyrisht me qeverinë e Angela Merkelit në Gjermani. Kushtet që duhen plotësuar janë të qarta, janë të zezë mbi të bardhë, nuk lënë vend as për ekuivoke, as për keqkuptime, as për propagandë. Natyrisht propaganda vazhdon, siç e keni vënë re ditë për ditë. Është e pa mundur, mos e vësh re propagandën, edhe kur je, aq më shumë kur je larg Shqipërisë, por kësaj radhe nuk mund bëj asgjë për të fshehur të vërtetat e shkruajtura të zezë mbi të bardhë. Kërkesa e parë e këtij bashkimi më të madhit politik në Europë është hartimi pavonesë dhe miratimi i reformës zgjedhore, duke vënë theksin tek vullneti politik, që do të thotë që çfarë do ndryshimesh duhen bërë, nuk kanë pikë vlere nëse nuk kemi një mekanizëm që garanton zbatimin e tyre. Së dyti, bërjen funksionale sa më shpejt të gjykatës kushtetuese
gjykatës supreme dhe vendosjen mbi procesin farz antikushtetues të 30 qershorit me një vendim final dhe të prerë të gjykatës kushtetuese. Së treti, pa pajtueshmërinë totale me atë që cilëson blerjen e votave dhe përfshirjen e krimit organizuar në zgjedhje dhe thirrjen që gjithë ata të përfshirë në këtë veprimtari nga politikanët tek zyrtarët e shtetit, tek grupet kriminale, citoj, të përfshirë në blerjen e votës dhe krimet tjera elektorale gjatë zgjedhjeve, të hetohen në mënyrë të suksesshme, pra jo sa për të largojen, dhe të qohen aty ku e kanë vendin si pas ligjit në burg. Nga ana tjetër, duke patur parasysh shpartallimin total të fasadës rilindjes së Diramës me 30 qershor, ku edhe pse nuk kishte konkurent përballë, prap vendosi, vazhdoi avazin e vjetër duke vendosur persona me rekorde kriminale. Partia Popullore Europiane ka shkuar edhe një hap më tej se sa Bundestagu dhe ka i cili po kështu e ka ngritur këtë çështje në mënyrë të vazhdueshme dhe ka mbështetur procesin dekriminalizimit, por tashmë edhe si pjesë e PPS, CDU-ja gjermane kërkon zbatimin pa ekuivok të ligjit të dekriminalizimit, duke shprehur shqetësimin e thellë për vazhdimin e këtij procesi, si edhe nxit ngritjen sa më shpejt të SPAK-ut dhe të BKH-s për të nisur hetimin e gjithë personave të përfshirë në afera korruptive dhe në lidhje me krimin e organizuar. Nga ana tjetër, e konsideron tërësisht pamjaftueshme situatën sa i përket luftës së krimit të organizuar, kultivimin masiv të kanabisit dhe drogës dhe pastrimit parave dhe shpreh nevojën urgjente që këtu të kemi ndërtimin e një regjistri bindës jo thjesht të shfaqeve, por të paralizimit, goditjes, çuarjes para drejtësisë dhe dënimit të gjithë autorëve duke përfshirë politikanë, zyrtarë të lartë dhe organizatat kriminale. Nga ana tjetër, bën thirrje për progres në rrugën e reformës administratës publike, që është një katastrofë pa të dytë në Europë, politizimi i administratës publike, dhe shpreh mbështetjen për partinë demokratike në betejën e saj për të shërbyer interesave legjitime të shqiptarëve dhe aspiratës kombëtare për antarësim në Bashkimin Evropian. Edhe njëherë duhet të shpreh mirënjohjen time për këtë gjuhë të qartë, thoja të pa precedent në qartësinë e saj, gjërat duhen thënë troç, vetëm kështu ndihmohet Shqipëria, vetëm kështu ndihmohen shqiptarët. Por dua ta them fare qartë atë që ndava nga Leipzigu dje, nga Leipzigu, nga Gjermania, vi me duart plot, sa i përket mbështetjes me ekspertizë, dhe jo vetëm me ekspertizë të CDU-s, por dhe të kompanive kryesore gjermane, të korporatave kryesore gjermane, të cilat shohin tek Shqipëria, si që shohë dhe unë, një potencial të jashtëzakonshëm të pashfrytëzuar. Dhe janë gatshëm, nëse kanë një partner të besueshëm tek qeveria e nesërme shqiptare, që do ta kenë me patjetër, të bëjnë të paktën atë që kanë bërë në Serbi, të orientojnë investimet kapitale gjermane, transferimin e teknologjisë gjermane dhe transferimin e metodave gjermane të aftësimit profesional për rinin shqiptare. Ky është ndryshimi themelor. Kjo më ngroh zemrën. Se mos kujtosh, është e thjeshtë, nuk po pret njerëj në radhë Shqiprin, hajtë se po në vjen Shqipria. Po ngroh zemrën fakti që ata nuk kanë, si kanë, nuk në kanë zhdukur nga harta. Kanë dëgjuar për planin ton, kanë patur prap rastin të i prezantojnë me fundamentet e planit ton ekonomik. Kjo në vetë vete mund të ishte pamjaftueshme, se në fund fundit vjetë kryetari opozitës shqiptare na thotë kështu, kështu, etjere, etjere, por për fatë mirë dhe jam shumë mirë njohës në këtë paraqitje, në këtë prezantim kam pasur edhe për krahjen dhe mbështetjen e gjitha tyre që na kanë ndihmuar për këtë plan, qoftë nivel ekspertize, qoftë nivel politik. Dhe në këtë mënyrë jemi prezantuar me një ofertë besueshme, atraktive, interesante dhe që ka patur vëmendjen e një gjysmë duzine korporatash për masave gjigande në Gjermani, të cilat synimi im, objektivi im është që marrin tonë qeveri të kthehen në investime këtu në vendin tonë, investime multi
milion dollar me impact të drejtë për drejtë në tregun e punësimit, me vende pune, me paga dhe kushte dinjitoze dhe gjithë zinxhirin e të mirave që sjell, duke përfshirë dhe trajnimin e forcës punëtore shqiptare këtu në Shqipëri, që është prioriteti im dhe duhet të ishte prioriteti kryeministrit.